Ne jemi të bindur që rruga jonë për të reformuar sistemin e drejtësisë, për të garantuar integritetin dhe pastërtinë e sistemit drejtësisë, sa po ka nisur, ashtu siç beteja jonë për të bërë bashkë me shqiptarët, për të garantuar që ligjit jetë një dhe i barabart për gjithë, sa po ka nisur. Ashtu siç jemi të bindur që rruga jonë për të reformuar policinë e shtetit, është në drejtimin e duhur për të shërbyer qytetarëve dhe për të garantuar standardet më të larta të luftës kundër krimit dhe korrupsionit. Rruga jonë për të modernizuar policinë e shtetit është në drejtimin e duhur për të bërë gjithçka kemi mundësi që policia bashkë me qytetarët garantoj më shumë siguri dhe mbi të gjitha një Shqipëri të drejtë. Ne jemi të bindur që puna që kemi bërë deri më sot në Ministrinë e Punëve të Brendshme, policinë e shtetit, për të shërbyer qytetarëve dhe për të rritur besimin e publikut tek policia e shtetit, sepse kjo është e vetmja mënyrë për të garantuar që bashkë me qytetarët Shqipëria të jetë më e drejtë. Ne jemi të bindur që jemi në rrugën e duhur, ashtu siç jemi të bindur që kemi ende shumë përpara për të bërë. Rruga jonë në këtë drejtim ka pengesa sigurisht, ka vështirësi, ka sakrifica, por çdo pengesë, çdo vështirësi dhe çdo sakrificë është një konfirmim për rrugën e duhur që kemi ndërmarrë bashkë me qytetarët. Dhe në këtë kuadër, çdo gërvishje apo çdo plag që marrim rrugës na bën vetëm më të fortë dhe më të bindur se jemi në rrugën e duhur për të rilindur policinë e shtetit, për të shërbyer qytetarëve dhe për të garantuar një shoqëri më të drejtë. Zyrtari në fakt ka pasur akuza drejt të drejta se nga në opozitës, për kryeministrin Rama në majorancë, sipas të cilës është bërë një presion kriminal ndaj gjykatës për rastin e gjykatës. Akuzat e opozitës nuk janë më të reja për mua. Kanë shkuar mbi 2000. Konferencat e shtypit dhe deklaratat kundër Ministrisë Punëve të Brendshme, kundër meje personalisht, kundër policisë shtetit, dhe ashtu si çdo gërvishje apo çdo plag që marrim nga segmentet caktuara të sistemit drejtësisë, të cilët i friksohen reformës në drejtësi, ashtu dhe opozita me deklaratat e veta vetëm na bind më shumë se kjo është rruga e duhur dhe na nxit më shumë që të bëjmë gjithçka kemi nisur për të modernizuar policinë, për të shërbyer më shumë qytetarëve, për të luftuar akoma më fort me kriminalët dhe të korruptuarit, për ta bërë Shqipërinë më drejtë. Zotëri, për fakt kur drejtësia jep vendime në favor të themi të rastit konkret të zotit Çako, atëherë ajo është e mirë. Po pastaj vendimi sot më dëvazon. Unë nuk thash asgjë që mund të ketë nxitur pyetjen që sapo bëhet. Unë thash që rruga jonë, beteja jonë për ta bërë Shqipërinë më drejtë, duke reformuar sistemin e drejtësisë, duke modernizuar policinë e shtetit, duke ju shërbyer qytetarëve, është në drejtimin e duhur, sapo ka nisur dhe unë jam shumë i bindur që bashkë me qytetarët e ndershëm të Republikës Shqipërisë do mund t'ja dalë. A më vendimi më nga pronti së keqes? E për tim dhe të zëtë qakë, apo jam? Këto janë interpretime tuaja. Ajo që unë kam për të thënë është eksaktësisht ajo që thash. Jam shumë i vetëdijshëm që qytetarët presin akoma më shumë prej nesh. Ashtu siç besoj jo vetëm unë, po të gjithë jemi të vetëdijshëm që mbi të gjitha qytetarët presin që drejtësia të bëj drejtësi dhe Shqipëria të jetë më e drejtë. Ata që trokasin dyerve të gjykatave presin që vendimet merren jo mbi bazën e xhepit apo të fuqisë, po mbi bazën e ligjit dhe drejtësisë. Ne është kjo vetdije që na bën të besojmë se jemi në rrugën e durë, ashtu siç është gjithçka kemi bërë deri më sot, nxitja më e madhe për të vazhduar në këtë drejtim.